je një djalë me shumë bagazh, je një djalë me shumë kapacitet. Kjo nuhatet dhe duket, vajzat e kam pëlqyer këtë gjë. Por mendoj që duhet fillosh ti jesh pak më humble. Ti që je patur kostumin, patur xhaketën. Ai djalë që ulet në një kafe me një vajzë nuk flet vetëm për backgroundin e tij profesional, por flet pak edhe çai pëlqen. Vetëm futbollin kuptova, unë që do bëjmë një ndeshje futbolli. Plotësisht dakord jam me ty. Prandaj thash, unë e prezantova veten në mënyrë formale sepse, shiko, edhe arroganca në thonjza del në pag në momentin që nuk ndjen vetvetja sepse duhet të mbroj vetveten në një show, është era parë. Ty madje u bën vetëm komplimenta. Po faleminderit. Jo, që folu një herë keq për diem se më keni sulmuar mua, nuk e vetvetja, po ti tjetërsohesh, ke dalë në rolin e gazetares, kjo që na bën. Gjilola, Albi, është fillimi për ty. Dole shumë mirë nëse do mpyesësh mua, uluni të dy në vendet tuaja, ke të gjithë kohën tënde për ta drejtuar përputhen si ti do për veten tënde. Katrina dhe Albi uluri në vendet tuaja sepse do të kalojmë në një moment tjetër dhe bëhet fjalë për Xhiliolën. Megjithëse Xhiliola mori një refuzim javën e kaluar në këtë program, ne sot Xhiliola do t'japim mundësinë që ti të jesh përballë dy djemve. Bëhet fjalë për Iglin dhe Blendonin. Të dy djemt do të vendosen përpara një testi dhe ai që do ta kalojë testin me sukses do të dalë në një takim me ty. Jemi në rregull? Shumë. Tani për ta bërë këtë test, mua do më duhet ndihma e kësaj tabele që po na e sjell Julia. Ju lutem çuna, Igli dhe Blendon, ju dua në qendër të studios. Te kjo tabela që un kam këtu, kemi pyetje për Iglin dhe për Blendonin, me qëllim që në fund të zgjedh Xhiliola se cili prej jush e meriton të dalë në një takim me të. Çuna, afrohuni, dilni në të djathtë të tabelës. Xhiliola, ti do bësh këtë. Do më thuash mua se cilën letër do që unë të kap për secilin. Pra nëse unë do them Blendon, ti do thuash për Blendonin dua këtë letrën këtu dhe unë do zgjedh atë letër për Blendonin. Pa. Çuna, është kusht që ju të ktheni përgjigje. Fillojmë. Xhiliola. Pa. Për Blendon. Majtas lart në cep. Majtas. Up, kjo. Po, sakt. O Blendon, lidhje me rregulla apo lidhje pa kufizim? Me rregulla. Lidhje me rregulla. Mirë, po, okay. Do ta shtjelloj më jo? Jo kaq, më okay. Iglim? Që nga një vetëm një pyetje, okay. Igli në fund të mesit. Kto? Po. E zgjuar dhe jo e bukur, apo e bukur dhe jo e zgjuar? Të dyja. Jo, për shë pa mundur të jetë të dyja, Igle? Unë zjetë personalisht, dhe më thënë, të kjo gjë, zjetë të dyja në formën e vetë, formën e caktuar të vetë. Nuk e gjithëso një përgjigje si kjo. Nuk mund të jeshti më i zgjuar se të gjithë ne këtu dhe nëse kuptojmë, por ti e kuptonë se si eshte të dyja. Po do të zjetë pa tjetër vetëm një version. Pa tjetër. Pra, e zgjuar dhe jo e bukur? Apo e bukur dhe jo e zgjuar. E zgjuar dhe jo e bukur. Jo bukur. Okej. Okay. Je kënaqur që lëra përgjigjen? Po, mirë. Okej. Okay. Okay. Blendon. Po ta valutoj në fund. Mhm. Blendon. Djathtas lart. Aty ka për teje, po. Jo. O Blendon, më mirë nami apo syri? Ha. Syri. Pse? Sepse ashtu mendoj. Çfarë do thot nami apo syri? Syri... Apo nami... Nami të bëtë nami, syri të shikoshe. Bravo, mire ka, Zhaku, Ndreku? Ja, o thëmë, është më mirë të të marri në përgoj, apo të jesh i verber, përshka këtë lafeve të njerëzve. Asë njëra, që pun ke ti me njerëzit, ti ke vetën tënde. Se, po duhet të zgjedhë njerë. Po, pra. E treta është, asë okay. Njëra, është edhe jo zgjedhë. Po së parën megi, po staj. Love you, Blendon. Po ti shkoj gjithë të më vazhdojmë, je kënaqur Xhiliola, do të vazhdosh me pyetjen e radhës? Po, patjetër, okay, pati zbuloj unë. Ajo e mezit. Po e mezit, po. Për Iglin 50.000 euro apo një takim me dikën nga e kaluara që nuk jeton më? Një takim nga e kaluara që nuk jeton më. Me këtë do zgjidhet ta bëj këtë takim? Ishte të dashurën që më ka vdekur, domethënë me një aksident. Kam pas për të thënë dy fjalë, të cilat s'ja thash kurrë. Oh, Igle, wow. Më vjen shumë keq, shumë e rëndë. Sot programi ka qenë shokues. Çfarë doja t'i thoja? Thjesht do ta kisha përballë, tani s'mund të them dot asnjë gjë, e kupton? Thjesht do ta kisha përballë, mund të flisje.
fjalë të fundit edhe. Wow. Okej. Okay. Edhe një të lutem, do ta zgjidh edhe një. Jo, ne qëndrojmë pak këtu. Okej, okay, në rregull. Çfarë si të bën të ndihesh ky kjo që thot Igle? Unë jam natyrë shumë emocionale, edhe kur dëgjoj histori të trishta, sido që të jenë të mia personale ose të dikujt tjetër, mundohem që t'i bashkojmë dhimbjes, për më tepër kur mendohet që e ke të dashur zemre, të dashur, e ke pretenduar ta kesh dashur jete, është e dhimbshme dhe akoma më tepër kur ke kaluar kohë, mendoj unë, nga perspektiva ime, e syrit, e mendimit, dhe për një moment mendoj që se kema aty është shumë e kopshme. A ke një peng kaq të madh, Igri, që të lidh me partneren tënde që ka ndruar jetë? Se në pyetja ishte pra një çek i madh prej 50.000 euro apo do të takosh dikë që ka ndruar jetë? Është peng i madh sepse domethënë para se 3 muaj para se të ndodhte fatkeqësia, domethënë nuk është se kishin dhe një marrëdhënie aq perfekte, aq perfekte se i thonë një fjalë. Edhe nga ai moment domethënë thjesht shkoja në shtëpi mbas një pune 12 orashe që punoja. Edhe thjesht hapja telefonin dhe thoja që pse s'merr një mesazh kur jam për të në çdo vend, kupton? Për 3 muaj me radhë, domethënë jam munduar si unë dhe vetë shoqëria ime, duke më njohur si person si jam. Duke më mbajtur në atë me këmbët në tokë, kupton? Sepse nuk është e thjesht, tani që e mendoj, që të kalosh domethënë mbi 2 vite e gjysmë vetëm njohje dhe 3 vite e lidhje nuk është pak. Unë kam diçka që jam person shumë selektiv. Edhe ishte domethënë krijuaj ajo pjesa që vazhdova duke i dhënë një mundësi. Sepse si ishte ai fillimi, si çdo fillim i bukur, domethënë është e vështirë ta ruash apo ta mbash. E kuptoj, po nga momenti që ajo ka ndruar jetë, pra çfarë është një peng që ti e mban që do doje ta takoj edhe një herë? Diçka që nuk patë mundësinë t'ja thoja asnjëherë. Ti po thua që keni patur periudha të vështira para se ajo të ndronte jetë. Pra është diçka që ti mbas do ta kishe bërë ndryshe. Dhe më thonë që t'kisha kushtuar akoma të më shumë kohë. Të kërkoja një falje për këtë pjesë. Sepse gjithë kemi dalë nga një nën fund ditës, çado që mund të bëje, dikush dhe më thonë lëndima, apo shumë gjëra tjera. Mbi të gjitha është diçka, është një gjë hynore, kupto? Çado që ka ndodhur në atë marrëdhënie, e mirë apo e keqe, si ishte. Pengu tjetër kam nga familja e saj, dhe më thënë që në momentin që ka ndruar jetë, kam marrë vesh shumë vonë, dhe më thënë që nuk ma kanë të reguar, edhe kam kaluar një fazë shumë të keqe depresioni, 6 muaj me radhë, që edhe vetë, dhe më thënë, kër e mendoj, s'ka qenë shumë e letë. Edhe nga i moment, nuk është se nuk kam pasur marrëdhënie me vajza, kam pasur, për që të më vije ai kliku, dhe më thënë që unë kërkoj të një partnere, të një vajzë, të një grua, nuk e kam pjetur akoma. Kurse kam marrë pikërisht këtu, edhe eksaktësisht që ndoshta një ditë mund të kalojnë muaj, edhe mund të martohem, nuk i diet. Një lipa tjetër që po. Më vjen keq që ke mba një peng kaq të madh me vetë dhe shpresoj shumë që të gjesh paqe edhe me të shkuarën tënde edhe për të marr hapa të tjerë në vazhdim. Historia jote që nga shumë e rëndë, unë ndihem keq sepse ne jemi në fund të kohës televizive, unë do doja shumë që ti kishim kushtuar më shumë kohë, megjithatë unë jam e bindur që ti me vajzat në takime do kesh mundësinë që të flasësh edhe më tepër për këtë, nëse do të kesh nevojë të flasësh gjithmonë dhe nëse ti do të flasësh. Faleminderit. Kalojmë tek pyetja tjetër? Po, dhe doja të thosha përveç kësaj më thaq për të shpejt, Gjirona, e ke mundësi do dalësh në takim, nëse do dalësh një takim, okay. Pa tjetër. Ta një po, se do jetë ti, se do jetë Igli. Po, Igli do jetë në të program, edhe, në mos sot, nesër pas nesër. Lartë të mezit. Edhe ajo dhe... Blendon. Po, me Blendon. Blendon. Seks pa ndjenja, apo ndjenja pa seks? Si ishte pëtja? A, Blendon? Seks pa ndjenja. Apo ndjenja pa seks? Jo i dashuruar. Është shumë e vështirë, ti, Blendon. Shumë e vështirë.
Gjaku ndimoje pak ti. E, shumë personale kjo. Po dhe aty? Seks pandenja. Po pse? Po në stand. Ti ke një varësi ndaj seksit? Ha? Ke një varësi ndaj seksit? Je i varur nga sekse? Jo. Po s'jam i varur, po s'ha patos mund të rrim. Pa tjetër, po mua më duket shumë emocional ti Blendo, më duket se vlerëson më shumë dashurinë dhe ndjenjën se sa seksin. Po më zhgënjen pak, Zhaku? Mendoj që i vlerëson të dyja. Është dikimi yt? Jo, mendoj që i vlerëson të dyja. Blendo, më shikon sy. Seks pa ndjenja, apo ndjenja pa seks? Ke dhe një shans tjetër. Okej, okay, pëthem pra të dytën. Ndjenja pa seks? Po. Falem derit, kësh Blendo një që më njo. Po ju e shpërën të atë të bëqorë, të fare. Tani unë duhet... Edhe një zarf tjetër? Edhe një hajtë. A, sa të shikë loja kë? Zgjidhe ti, zgjidhe ti. Për Blendonin, se pytjet sikur... Për Blendonin po vinë më pak më shumë të vështira se sa për Igli. Igli paska me rrëfime, me ndjenja, Igli, po pyet, përgjigje shumë të shkurtra sepse nuk kemi kohë. Më mirë me ty dhe fukara apo pa ty i pasur? Atë më dhe më shumë bindje dhe më argumenta. Më mirë me ty dhe fukara. Okej. Okay. A jemi i kemi mjaftuar shumë pyetjet apo t'i lexojmë dhe tre të fundit? T'i lexojmë tre të fundit shumë shpejt Blendon? Ah. Mos gjithë këto dashuri e ndaluar dhe zjarrt apo e lejuar dhe ftohtë? O bo bo, sa filozofike. E para. Që ishte? Dashuri. Dashuri e zjarrt. Dashuri e ndaluar dhe zjarrt. Po, po. Edhe unë këtë mendoj që duhet zgjidhje. Unë jam tipi dashurisë. Vazhdo me tjetrën? U doli shpirti aventurieri i Blendon. Po, të lutem, meqense jemi drejt fundit, hajde të lexojmë edhe këto dy. I sinqert dhe i patakt apo gënjeshtar i ëmbël? Gënjeshtar i ëmbël. Mhm. Dhe e fundit për Blendonin, Blendon! O, Blendon, nuk e di pse. Po bëhet shumë pikant. Më mirë një natë me Mia Kalifan apo një dark me personin e zemrës? Një dark me personin e zemrës. Natyrisht një dark me personin e zemrës. Faleminderit Blendo, faleminderit Igli, tani është momenti që Xhiliola të marrë vendimin. Fal, Meg, të lutem, pse? Po. Pse mendon se të gjithë e din kush është Mia Kalifa? Po unë pa shuan, si pe çunat. Ti u fshe pas sa bile si e me fat, pas edhe kamera nuk të ka kapur Arion. Okay. Se vetë e meritoje. Blendon, jemi gati? Nuk do bën më atë punë, thuaj. Mia Kalifa është tërhequr, nuk e bën më atë punë. Ç'është? Është tërhequr. Është tërhequr. Është tërhequr. Po, pas ka informacion e Blendon. Prap nuk shndron se argument. Bëj zgjedhjen Xhiliola, lutem. Iglin. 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 Atëherë, më vjen shumë keq, po Xhiliola ti zgjedh Iglin, po për shkak të kohës shumë të limituar që kemi tani, ne nuk e bëjmë takimin në studio, takimin ju ta bëni jashtë studios. Është edhe më mirë, ha? Uluni tani në vendet tuaja, Blendoni jashtëzakonshëm, po disha në vendin e vajzave do të zgjidhni aty në takim. Julio, të lutem merre tabelën. Dhe tani, firmoset. Fati i Gridit. Wow. Më në fund. Gridi, merë mikrofonin, tani është momenti që duhet flasësh. Ja, sëmë për fatin tim. Mendon se i ke lënë bresa vajzave mjaftueshëm që të të zgjedhin ty që të vazhdosh të rish në programë? Ta bëjmë më mirë këshu me koka pil të hedhin. Provoj fatin ti. Jo, atë e dim ne se do bëhet, nuk do bëhet me koka pil. Nuk është ndorë të fatit, është ndorën tonë, po të gënjeja. Goca, më thoni të vërtetën, a ka tentuar Gridi t'ju korruptoj në prapa sken? Jo. Jo? Okej, okay, mua jo. Asë njërën për jush? E, jo, absolutisht. E nada? Jo, jo. Jo? Këtu në sken, po. Nuk ju ka thënë asë gjë, vajza më zgjidhni, jo? Jo, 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 jo. Jo, jo, jo. O, i pas ka thënë. Do duket si gënjeshtër, po jo, kush po ka thënë. Okej, okay. Mirë. Atëherë. Thjesht Xhiliola. Korrupsioni që mund të kem bërë më i vogël thjesht ka qenë një çerasje gocës, po se kam bërë për këtë pjesë, kupton, e kam bërë thjesht për respekt së rastisën tavolinë. Ka çerasje natën, po. Të lutem Gridi, do ngrihesh, sepse kjo që ne do të bëjmë tani është një provë e vogël, është një provë që mund të rrezikoj dhe djemtë të tjerë, dhe ne i duam djemtë të tjerë të jenë të sigurt. Prandaj të lutem, eja në qendër të studios përpara çunave. Goca, ju keni një detyrë. A,
shikoj se ta bëjmë ne. Gridi rri aty, goca. Tash do ta njihesh që gjitha vajzat do të marrin nga një aksesor në dorë. Julio. Oh ja. Janë të zgjerë. Aksesor. Goca, detyra juaj është kjo. Mos na bëni pjesë. Ajo për jush që do të vazhdoj të njoh Gridin dhe si rrjedhoj, të vendos që Gridi të vazhdoj qëndrimin e tij në të program, mund të jetë një, mund të jetë më shumë se një, mund të jeni dhe të gjitha, duhet ti thyej Gridit në kokë, sepse Gridi ka qenë një djalë shumë, shumë i keq. Yeah. Gridi, nëse do të flasësh, thua diçka? Thjesht që sa për pjesën e vezë jemi mësu fëmjëri me vezë, shumë që... Po, pa tjetër, nuk është, nuk do lëndohet as kush. Vetëm egoja jote pak, kjo është dëshira. Atëhere, goca, keni Gridin për para, nëse doni që Gridit vazhdoj të qëndrojnë program dhe njëra për jush ose gjitha ju doni të dili me të, ngrijuni dhe thyej një vezë në kokë. Okej, okay, po. Okej, okay, vazhdo. Nëse duan të gjitha Gridi, po... Ti nuk thua shqyrë. Jo, jo, pritane, mblidhuni njërë sa vajza doni që dili me Gridin. Ajde të shikoj njërë gjithave. Se do kujdesem për ato. Qëndroni mbrapa Gridit, mos jambuloni portretin, ju lutëm goca. Me sytë nga kamera të gjithë, drejtohuni nga kamera, për para. Atëhere, 3, 2, 1, hajde goca! Ej! Dhe Gridi qëndronë në program, bravo Gridi, mirë se erdhe në përputhen! Si ndjesh? Do të thua gjë, mbaj me thupë, do? Gati më skuq. Përdore si mas po fytyrë ose shumë e mirë. I falenderoj shumë gocë që më zgjodhën edhe kam përshtypje që do ja kalojmë bukur, më beson. Na pëlqen një djalë që e merr me sportivitet. Shumë bukur, Gridi, shkolau, bëj çfarë të duash me veten tënde. Ndërkohë ka ardhur dhe fundi i programit ton. Kjo ishte java që ne kishim përgatitur për ju, goca dhe çuna, faleminderit çdo ditë më shumë. Bie në dashuri me ju. Më vërtetoni që meritoni të jeni në përputhen. Arion dhe Zhaku, faleminderit shumë për vigjilencën dhe për komentet e pakursyera. Goca, diçka të fundit? Jo, atëherë shkëlqeni në fundjavë dhe shihemi të hënën. Ne kemi